Hej, drejt Prizreni mori Shkoder. O, hajde trim se të kam motër. Merre Durrsin e Tiranën. Se na kështu e gëzojna nanën. Unë t'thras Peje dhe Gjakovë. Drenicë, Llape dhe Rugovë. Vjen Deçani, Mitrovica. Kaçaniku, Kamenica. Vjen Gjilani, vjen Prishtina. O Ferizaj edhe Klina. Hej, kështu kala se bashkurina. Nuk kam qara pa rreshë kjo. Faleminderit. Kështu që ju me përtu me knu, po më do këtë për ne heq. Jo. Ja, heq valla. Për i gjumi mi u thimë, do, qënë me knu, i qënë. Unë e këtë qona i kam do kërname, bak, thojmë ne. Po ky pi gjumit është i gatë. Direkt në mikrofon, a? Drejt, valla. A ju kënon kështu ka shtëpia heq? A kënon Albrimi heq ka shtëpia kështu Gjithë në ditën thotë? edhe në banje këtë hinë kënon. Gjithë ditën. Super. Edhe Gjithë studion e kena në katin e tretë, Pa. në shtëpi. Edhe normal, më thonë edhe motra jeme Florentina, aja shpesh vish ma shkruan Obli, na lazonin se shumë ju doni unë me Gendritin me vllavin, edhe me babin zakonisht kështu ku ti bojna këngë. Tash ka njëherë e lyp, ka njëherë duhet me punu me volum të vogël. Prime se e dëgjon ma mirë. Pa. Ka njëherë pe lyp. Janë shumë ma shumë volumit. Pak ma shumë. Motra, Obli shumë zoni më të mirë, nalja pak. Nalja pak. E përshëndesim edhe Tinën, Florentinën, motrën teme. E përshëndesim edhe na. Edhe drenushën. Po, dy atë janë dekoriste, ato mirën me dekore. A, super, Janë super, mjafta shumë dekore, mirë. Do me thonë, dy atë mirën edhe ato mirën edhe me neve gjatë, do me thonë, për veshje, për kështu ndasma edhe në videoklipe, shumë na rrin gati motrat me mamin. A, mos larë zoti, pa mu. Kështu që ti Inshallah. i sigurove edhe dy, edhe Po. dekorin për feje, edhe muzikën. Me që dhe burri ka me të me që Ama gjenin jo. Të uroj gjitha të mirat, inshallah të prin fati. Faleminderit, inshallah krejt. Pa me dyshe që ki me marrë burrin e mirë. Po, var kësme. Po.